që kanë mundësi investojnë, por shqiptarët që nuk kanë mundësi dhe janë më të shumë se... Një qmim për në teatr e ke një qmim bilete nga 300, 500, 700 lek. Po pra, po e ka 300.000 lek rogën Uarda dhe të shkoj çdo fundi apo të haxhuar. Nuk kam rroga 300.000 lek tani. Po kam rroga për cilën shumë po flas. Nuk ka. Nuk jo tek ka artistët ai që blen, ai që blen, ai që blen 5.000 lek biletën e teatrit do shkoj dy veta, 10.000 lek. Po? Po, për shfaqje. Të vjetra, sa shfaqje mund të ndjeki? Një në muaj mjafton. Po, mjafton një në muaj për të qenë aktiv kulturalisht. Një shfaqje teatri, një shfaqje në Europë, një kinema, një koncert, një festival recitatë. Në qoftë se do kishim pjesëmarrje edhe të këtij grupi të popullsisë me të ardhurë mesatare dhe nën mesatare për një shfaqje në muaj, sigurisht që në xhepin e tyre se e para njerëz që nuk kam rroga 30.000 lek të reja. Ja 40. Po, mesatarja dhe e dyta pastaj, që është shumë e rëndësishme, ato para, pra 1.000 lek të reja, 10.000 lek të vjetra, e sigur që brënda një jave i shpenzojmë në kafe dhe në detajet të vogla shpenzime kështu vetjake. Qartë. Unë nuk po them tani të lim kafen, sigurisht, po mund gjesh alternativa tjera. Mund të jetë një alternativë dhe ta lësh kafen, edhe në gjithë do të thosha unë se dëgjoj këtë argumentin që ngele në kafe, jo për të shfaqsuar, por për të kuptuar pikën ku jemi që është i vetmi aktivitet. Argëtim. I vetmi argëtim. Edhe këtu kemi një lloj tasie, se atë 1.000 lekshin do të harxhoje vetëm për një pasdite, në kafe e harxhon për 5-6 pasdite. Pra, është një kohë mbushur më gjatë. Nuk dua të justifikoj se mund menaxhohet edhe ndryshe, ai 1.000 lekë. Duhet vetëm por që duhet ta kuptojmë mërzitjen, dëshpërimin, pse shkoj edhe drejt kafeve. Ne kur nisemi ndoshta edhe nga grupi jon shoqëror, po ka raste që duhet ta çojmë përtej grupit ton shoqëror. Unë për shembull grupi im shoqëror e përballon shumë mirë dhe një koncert që mund shkoj jashtë të shoj Coldplay, është okay. Por nëse do flasim për ta përgjigjur. Po shkon për Coldplay, po a shkon për të parë një shfaqje në opera nga ana tjetër? Po ai opera pastaj është edhe dëshirë personale. Po çështje personale. Do të gjitha këto diferenca janë apo? Opera ka një audiencë pak më elitare për nivelin e angazhimit kulturor. Gjithsesi, unë për numrin nga 1 sa mendoj mesatarja, duke qenë se jam pjesë e industrisë, pra unë nuk i referohem vetëm njerëzve të mi të afër, shoqërisë, miq, familje, ku diun se çfarë, unë shoh pak më këtë gjë. Do thoja diku ke treshi edhe është e mbi lërsuar nga ana ime. Vetëm tre nga 10 mund të shkojnë. Nga 1 në 10, 3 është numri me cilën unë do të raportoj. Jo, Arda, nuk jam dakord sepse kur ju kur bëni koncertin sheshi është plot. Pallati Kongreseve është plot, nuk ka vende. Jo, nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Çuditshme që është plot. Sigurisht që ka shfaqje dhe koncerte të cilët dështojnë me sukses. Sigurisht që ka koncerte ku ti je i detyruar ta mbushësh në mënyrë artificiale sheshin, pra të ftohesh duke hapur dyert, duke ftuar njerëz dhe kjo është mungesë vullneti. Mi, po dëshirë njerëzit e kam për të qenë aty, se le të themi që politika shqiptare ka ndikuar dhe negativisht, sepse duke ftuar, duke bërë koncerte falas, publiku shqiptar është edukuar në një farë mënyrë për një pjesë të gjatë të viteve të kësaj industrie që ti marrin gjëra të përfshirë. Është katër gjë kur një koncert organizohet nga një bashki, po themi, sepse e ka detyrim publik që të përgjigjet qytetarëve të vetë, është tjetër gjë kur është një sipërmarrje private për shkak të të njëjtit artist. Pra nëse unë këtë artistin e di që ndjetor do ta shoh for free, se do të shkoj të paguaj lek për ta parë në koncert. Domethënë është mënyra se si është edukuar dhe kjo është shumë e vështirë tani që të edukohet edhe të rihet për një artist shqiptar. Po, për një artist të huaj, ta zon. Për një artist të huaj, Rita Ora, Dua Lipa, por Ricky Martin apo të gjithë paguan. Dhe të gjithë Erika Iglesias, Maluma. Paguam dhe ne që jemi pjesë e medias paguam. Po, janë shumë të valla raste për të vinë artist të huaj. Ç'është e vërtetë? Jo të gjithë. Jo të gjithë. Personalisht kam qenë e ftuar për të qenë e sinqertë. Elian, nga njëshit e gjeta. Unë nuk e di çfarë gjalloron kaj shumë operan sot, a është drejtoresha e re, se më ka bërë gjithmonë shumë përshtypje që opera ka një jetë fantastike. Unë mundohem shpesher... është ndryshimi kushteve, më i... Dako, ndryshimi i kushteve. Nuk është vetëm ajo, është repertori, është jam prurje, ndërkontar jam zimi, muzika klasike, masa nuk i kanë të mplurje. Masa s'ka se si ta vlerësoj, se masa nuk duhet ta vlerësoj. Nuk po bëjmë një, nuk po flasim për masën. Masa po shkon atje tani vetëm për të ngrohur karigën, në qofë se nuk ka rinë vlerësoj dhe nuk ka rinë që të kuptoj. Audienca nuk është e masës në opera, këto po mundohet të thotë Eliani, besoj. Ajo që
unë shoh pak experience. E shoh, shiko, çështë e vërteta në opera ka dhe masë. Po mirë, sepse ndahen ato aktivitetet edhe duket që ka masivitet njerëzish dhe që dalin shumë të lumtur dhe që ti i sheh që gëzojnë aty, ngrihen këmbë e tjera të tjera. Po mua m'pëlqen shumë opera. Pra çfarë ndodh sot me ndërtesën, me jetën kulturore që na jep opera, mua m'duket shumë e mirë sepse është institucioni më i rëndësishëm i kulturës së jashtë dhe kemi një tjetër pranishme edhe në emailë, është e pranishme në rrjetet sociale, pra unë marr informacionin që ndodh për të. Pas operas për mua në Tiranë, që do desha të bëhesh puzzle-i, të përhapesh pak, të shkonte edhe te Dibra, shkonte pak edhe në Kukës. Nuk më mamore nga goja Kukësin do thosha. Nëse s'do shkonte opera, të paktën të shkonte Arti pa mor, po ja një sekond sa ta mbyll pak Tiranën. Arti pa mor do flas unë. Një moment, lutem, fal. Vjen kodi çuditërisht për mua. Kodi, qendra që ka hapur kryeministri poshtë në katë parë. Po sepse jemi në mungesën e një galerie kombëtare dhe është vetëm atyre ekspozimi Arkimat. Nuk është vetëm galeria e Tiranës, është galeria FAB. Elian, por me analizën e vetë ti po tregon cilat godina janë më të frekuentuara. Patjetër, po kjo është rëndësishme. Po jo, un po të pyesja sa shqiptar shkojnë. Po pra po se ne themi nga 1 në 10 nga shqiptarët, 2 milionet ca, 3 milion shqiptarë sa jemi, të skandarës dhe baleti të dhënat akoma, pra ullë se ka që. Pikërish pra, pikërish, nga 1 në 10, sa me ndonë? Jam po ata që kanë shkuar vazhdimisht dhe jam po ata që i kanë mësuar fëmijët e tyre për të shkuar në këto institucionet rëndësishme të artit. Nuk ka në... Me stetës dhe treshit, ku je? Të cila shifë me ndonë? Më thoshte njerë mentor Kikia, për qëndrën e librit që ka hapur në pazar të ri, bashkë me Anisën. Vini njerëz nga Yzberishi, nga kombinati, që të shkonin të ka e qëndra në pazar të ri. Pra kjo për mua përbën shumë, edhe s'kishte vënde për fëmijët ku të rinin atje. Pra qëndra libri të tila duhet ketë në gjitha këto qëndrat administrative të Tiranës, qëndrat më kryesore të rëndësishme. Ashtu si shtam edhe pak më përpara që ai njeriu i Gjirokastrës, për shumë galeria kombëtare tani, ka lëvizur me një sër ekspozitash në Saran dhe pash herën e fundit në Mosgaboje tona. Sepse nuk ka një godinë dhe po bën ekspozita në për qytetet ndryshme. Ekspozita lëvizëse, tani duhet që të rregullohesh e galeria kombëtare dhe të shkon të galeria kombëtare në Saran, duhet që teatri kombëtari i Shqipërisë ketë probleme me salën e vetë, pra që bëjbët një ndërtese re, të shkonte të turbina dhe her-her të lëviz në për Shqipëri, jo, kushta, pse ansambli i këngve dhe valëve populore lëviz masivisht sot në për Shqipëri, dhe pse nuk lëvizin institucionet e tjera, mos valë institucionet tona... është një praktike njësur në mosu gabofsha unë jetona më përgjë nga teatri opera, ndërsa por i konstruktoj Zana Çela ishte që vendosin atë kohë që të bënd të pikërisht që të opera, që të ansamblin, që të ishte lëvise. Le të bëjmë një ndërtesat një 10-15 vjetë. Jo së gjë e keqë ndodhë për keqë, pra dhe një moment pavarësi se umbyllë ajo godin, bësh më kreativ. Dhe më keqë se gjithë është libri dhe filmi në...